Președintele, dușa de vegen. Unia, eu și Piu. Pe zi pe prinsia ce tu dacă oia. Unde vei și un gerat bucura păr eu. Ne dă măsoi, dă luai, dhe dă qeshim să bashku. Unë kam mësuar një përrau të re sot. Jam aqe gëzuar sa do t'va tregoj përrauan edhe juve. Jemi gati? Po, juhu! Atëherë, përralla titullohet Korbi dhe Delbra. Një korb me një copë djathë qëndronte mbi degën e një peme. Një delbër filloi të sillej për qark pemës e nisi ta merrte me lajka. Spukja të bukura ke o mik. Korbi bëri sikur nuk e dëgjoi. Sa i bukur dhe sa i hishëm je, si mbret dukesh. Korbi prap nuk foli. Delbra po e shikonte në sy. Jo, mbret nuk bëhesh dot, sepse nuk di të këndosh. Tha Delbra dhe bëri sikur do të largohej. Krak, krak, nuk jetë të këndoj. Tha Korbi dhe djathi u shkëput nga sqepi i tij. Delbra nuk priste gjë tjetër. E hëngri djathin dhe vështroi Korbi që qëndronte akoma në degë i hutuar. Edhe mbret mund të bëheshe, po të ishte pak në zgjuar, tha Delbra duke lëpir mustaqet. Tani, këtë përrau, mua ma kanë treguar prindrit e mi dhe ma kanë shpjeguar se çfarë duhet të mësoj nga kjo përrau. Unë, them që dhe ju të pyesni prindrit çfarë mësoj ne nga kjo përrau dhe herës tjetër që ne të takohemi, ta kemi të mësuar, do të rishihemi përsëri. Ju përqafoj të gjithëve, paqirë!